Titujt kryesor të gazetave e premte 19 shkur 2016. Gazeta Panorama për 40.000 dolar ktheu mallin e konfiskuar pranga kreut të tatimeve. Zbulohet e vërteta për biznesmenin në shtëpinë Jessica Ndojt, kur thi kunati që njoftoi policinë, nis procedimi penal për bardhok pepën burrin e motrës së këngëtares Jessica Ndojt, deshi të më bënte keq. Debati për ministrat në kuvend, shtyhet votimi i shkarkimeve. Berisha i kërkon dorëheqjen, Ahmetaj iki po shkela ligjin. Vizita në Tiranë, kreu i kuvendit e Izraelit, Meta miku i Unifort në Shqipëri. Ndryshimet në ligj, nisma e LSI për koncesionet të vendos parlamenti. Ish-ministri Ksera mbetet në burg, më lironi se kam 3 fëmijë në Dervicjan. Berisha mbron luftën, nuk dihet ç'do të ndodhte me Shqipërinë. Zhvarrimi i kodrës si vazhdim i Kiçit. Nuk ndihet me ro. Mbi marrëveshjen ekonomike SBA-BE. Gazeta Shekulli. Greva e Uris, Berisha ishte kundër, ish studentët përkujtojnë 25 vjetorin e protestës në qytetin studenti kundër emrit e Enver Hoxhës. Myftar Gjana, një nga protagonistët e shkurtit 91, rrofen mbledhjen te kinoklubi. Presioni që bënin Berisha, Pashko dhe Ajdari për të dalë nga godina dhe bashkëpunimi me Ramiz Alin. Sigurimet shoqërore, udhëzuesi i ri, llogaritja e pensionit brenda dhe jashtë vendit. Ekspertë i sigurimeve shoqërore Naim Balluku tregon formulën për përcaktimin e pensionit të pleqërisë dhe kushtet e përfitimit. Greva e Uris, si e kujtojnë Sali Berisha, Shenasi Rama dhe Mesila Doda. Kuvend, opozita kërkon kokën e Ahmetajt ende pa u dekretuar të financat. Të mirat e shpenzimeve të përqendruara nga George Soros. Asambleja mes deut kryefjal emigrantët. Telefonata për hajdutin Jessica Ndoj përplaset me policinë. Prokuroria pranga kreut të tatimeve të Tiranës ja akuzat. Suplement shëndeti, kanceri i tiroides andikon të jetuarit në qytete. OBSH përballet me Zikan, shqetësim të qytetarët. Viroza kujdesi nga gripi, trajtimi i tij dhe disa këshilla. Dekreti nishani refuzon prokurorin që arrestoi fullanin. Gazeta Dita, Roft, Viva, Hajl. Kundër replik me Arben Dukën dhe me ata që kanë kritikuar shkrimet e mia për Enver Hoxhën. Les Valesa, spion i regjimit, po pseudonimi i Azemit ju kujtohet? Kryetatimori i Tiranës në pranga, për çfarë akuzohet Kokthi? Llogarisni pensionin e plot dhe të reduktuar. Kryeministrat pronazist të Greqisë për ballçamve kolaboracionist. Tarifa 3000 euro e argitës, valizhet e verës 2013 dhe 3 arkat e zenit në Rinas. Akuzat dje në parlament, cilit biznesmen po i bën presion Berisha dhe një episodi korrigut 2013 në aeroport. Tre drejtimet që mund marrin ngjarjet në Kosovë, Malakastra dje martire ndërsa sot e braktisur, rrugët e Seadit rrëfimi me ngjyra i piktorit rom. Gazeta Tema, akuzat e ballës për Sali Berishën, çfarë kishin valizhet e gushtit të 2013-s? Editorial nga Merobaze, pse brenda PD-s e diferencojnë Bashën nga Nishani? Lorenz Vangjeli, preshi është Red Bulli ynë kombëtar. Mesila Doda, Shqipëria një pjatë e përzierje pa udhësive. Mentor Kikia, dy fjalë për gruan ministren e mirë Milva. Debatet Sali Berisha ju akrohet deputetëve socialistë, Diljar se tregulloi un ty. Me skampeve dhe perëndimit jeta në Tiranë Mujahedinëve iranian. Negociatat e Berishës dhe Ajdarit me Ramiz Alin dhe rrëzimi i statujës e Enver Hoxhës. Arrestohet drejtori i tatimeve të Tiranës Androkli Kokthi. Antena brenda familjes i Jari shpjegon arsyet pse mendohet para se të firmos. Besnik Aliaj unë përshtyt dhe e shkel me këmbë këtë qeveri. Gazeta Shqiptare. Pranga drejtorit të tatimeve të Tiranës arrestohet Androkli Kokthi, prokuroria dëm 4 milion lek, akuza për shpërdorim detyre. I ktheu mallin e konfiskuar tregtarit të pjesëve të këmbimit, rrëzoi urdhrin e drejtorisë përgjithshme. Blushi Rama dy takime me mbështetësit sot në Korçë, socialistët duelin në distancë. Legalizimet, familjet që përfitojnë truallin dhe korrigjimet e sipërfaqeve. Shqipëria një fanar tolerancë në kontinent. FMN 72 milion euro borx Shqipërisë. Rama Nishani po bisedon me kushtetutën dhe kushtetuta me të. Kreu i kuvendit Izraelit takon Metën, interesat përbashkëta. Pronarët në Tiranë emrat e mungesat e dokumenteve. Berisha do jetojë 120 vjeç si Stërgjyshi, Aliu iraniani Mujahedin që gjeti punë te fabrika e miellit. Lotët dhe kazinot ja ku rrezikojnë të marrin gjoba. Mapo, pa kënaqësia e aleatit, koncesionet, LSI kërkon ndryshimin e ligjit. Pranga drejtorit të tatimeve u ktheu mallin e bllokuar subjekteve. Presidenca mban pezull ministrat ku vendi zvoton dekretet e shkarkimit. Takimi me Edelstein Meta, dekretimi nga presidenti çështje procedure. Ndryshimet e klimës, frikë për rizim të sëmundjeve infektive. Artroskopia Arthrex më pranë se asnjëherë. Pauza e Ben Blushit, shëndetësia drejt mbulimit të plot universal. Europa e lën më njanë. Konfirmohet arresti apeli Lënë Qeli, ish-ministrin Ksera, po diskriminohen se janë grek. Borxhi rritet me 7%, në fund të vitit arriti në 72%. Blushi, Shqipëria po boshatiset nga keq qeverisja, me skambeve dhe perëndimit jeta në Tiranë e Mujahedinëve. Gazeta Shqip, LSI, koncesionet jo më nga qeveria, shpjegimi i deputetëve nismëtar, afatet e kontratave ka përcen mandatet politike. Në kulmin e debateve dhe akuzave ndaj qeverisë vjen nisma nga Lati kryesori i PS-s, koncesionet me PVP të votohen në parlament, kufizimet dhe nenet që shtohen. FMN kujdes me koncesionet publik-privat. Ahmetaj, koncesionet kemi vepruar sipas ligjit. Mbarësi për financa 2016 fillon me suficit. Idrizi Bushadit, qëndrimi për çështjen Çame apatik. KLSH, AMF dhe tregu i sigurimeve. Nishani blokon prokurorin që arrestoi fullanin.
Korrupsioni pra nga drejtorit të tatimeve, pse Thaçi sulmohet brutalisht? Ksera lihet në qeli, prokuroria mund të prish provat. Emigrantët Rama kritikon vendet e BE. Unaza e madhe Romët përplasen me policinë për prishjen e shtëpive. Na un prifti, pse Konica refuzoi kongresin e manastirit? Çmimet lehtësitura për biletat e kombëtares kuqezi. Tronditët United shkëlqejnë spanjollët. Shqiptarja.com, pra nga kreut të tatimeve të Tiranës, zbulohen 4 shkeljet. Paketa fiskale i dhuroi në janar 47 milion euro buxhetit të shtetit, publikohen rezultatet e Ministrisë së Financave. Me cila dora shkonte PDU i zë botë dyumin Berishës. Më i kom zeqo në kishën e Karaburunit, figura më e vjetër e Krishtit. Mësuesi do të punsohen me 2 kontrata, ja si për zgjidhen. Të përndjekurit ndryshon skema e dëmshpërblimit, Ministria Financave nis projektin e ri. Standard, 40 milion dëm, korrupsioni, arrestohet drejtori tatimeve kokë, i priten pranga të tjera. Konsul vë dhe kalin tim. Takimi me Edelstein Meta për mirësimi i punës së qeverisë lind gjithmonë nevojën për impulse të reja. Të vlerësohet alternativa, LSI kërkon ndryshim të ligjit të koncesioneve, të jetë kuvendi që të miratoj për procedurat. 10% më shumë, bashkia rrit taksën për hapësirat publike, bizneset dalin në protest. Basilika ja angri kokën jo lezës në Facebook, po dë ligji e emigracionit do cili krizë të re politike. Ndoca e flet për deputet Mielli, Habit dhe Tahiri, vendi po zbrazet nga qytetaria e Vlerat. Problematika në Rinas, asnjë stol në aeroport për të ulur pasagjer. Jep dorëheqje ndryshe ka destabilitet, Ahmeta i vërteto akuzat e për kokë të gocave iki. Blushi, Rama i friksohet pa knajsive të brendshme, prandaj nuk bën zgjedhje. Koha jon, prokuroria trondit qeverin me arrestime, kryeparlamentari Izraelit Metës, ju jeni një mik shumë i fort Izraelit në Shqipëri. Ben Blushi PS është e pushtuar për interesat pushtetit. LSI ndryshon ligjin për koncesionet miratimi nga kuvendi. Kryetari i bashkisë Rënvelia interesohet për qendrën e Tiranës. Rama për presidentin, po bisedon me kushtetutën për dekretet e ministrave. Preshi është Red Bulli ynë kombëtar. Telegraf, antena celulare shkaktare të tumoreve të shqiptarët. Izraeli i është mirënjohës kombit shqiptar. Arrestohet kreu i tatimeve, finalizohet hetimi i nisur 8 muaj më parë, pra nga Androkli Kokthi, kreu i tatimeve të Tiranës. Analizë nga Frank Shkreli, 70 vjetori i pushkatimit të atë Anton Arapit dhe 100 vjetori i rënjës së Çerçistopullit. 55, Ahmeta i xhepisti i qeverisë, turpi i partisë. Biznesi i vogël mbifaturohet nga ujësjellësi, Velia i shton zero tarifës. Lulzim Basha në redaksinë e gazetës 55 përgëzon stafin për lirinë editoriale dhe cilësinë e publikimeve. Berisha Rama mashtroi shqiptarët fshehu arsyen e vizitës së Kerrit për 3000 mujahidinët. Gazeta Sot, Edi Rama tërheq ndryshimet në qeveri, parlamenti nuk voton shkarkimin e Canit dhe Ahmetajt pas bllokadës së Nishanit për zëvendësimin e tyre, vendi në krizë. 17 udhëtimet e Ahmetajt me charter kushtojnë 800.000 euro, në skandal mbreti Katarit ja dy alibit e ministrit fluturues. Gridroi, partia e Tiranës po blen mbështetjen e amerikanëve me strehimin e mujahidinëve, pakt kriminal për mbrojtjen e pushtetit oligarkik. Gazeta Xhia përgjinshtron Marian Grykën, Azem Ajdari kontaktoi vllain tim për të vrarë Sabit Brokajn. Ben Blushi PS financohet nga paratë e prostitucionit dhe krimit, mandati i Ramës në Komisionin e Garancive Statutore. RD-s do gjeni vrim ku të fusni kokën, koncesioni të VSH-s po çojnë vendin në destabilizim. Velia dit fishon taksën për hapësirat publike, nisin protestat. Ndoca i denoncon në parlament kërcënimin me vdekje, arrestohet për korrupsion drejtori i Ramës në tatime. Shteti Appendix, por rëshkisni bute më thellë në diktaturë. Ahmeta e konfirmon se sekserët e mafjes i kanë paguar charterat. Gjergji Timio denoncon, Tahiri më kërcënoi do të terim vajzën dhe përdhunojmë gruan. Sport Express, Gjici sfit Skënderbeut, Partizani ndodhet para një udhkryqi. Flamurtari, mbyllet festa, Vlonjat luajnë një tjetër finale. Vllaznia me 4 mungesa të rëndësishme në Vlorë, speciale Amerike Kin, Sali në vendin e dur në momentin e gabuar. Kthehen Bakaj Malaj, gati me Skënderbeun, Lilaj për 27 vjetorin duat titullin dhe Francën. Panorama Sport, alarm të Partizani, Mazdreka e rezikon operacionin. Takaj e mundim Tiranën, japse u shturën në fund. Teuta kërkon shkarkimin e Tahir Kastratit, formacioni me Tapi, ja kush luan më shumë, skualifikimi i kryeqytetit. Kempes i gënjeu se donte Batistutën në lushnje. Hasi thyen Olympiakosin, Hysa e Xhaka dalin huq. Pogba i druhet Müllerit, është vrasës i heshtur. Mancini tremb Interin do stolin e Italisë. Baka refuzova miliona i jap trofej Milanit. Kamza Basket në poshtë Tiranën fiton Kupën e Shqipërisë.